Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. Maqedonia e Veriut të mërkurën shkon në zgjedhjet e pjesëme parlamentare. Nga e marta fillon heshtja parazgjedhore. Në rivotime do të shkohet në njësinë e 5 dhe njësinë e 6 zgjedhore në Dolnen, Krushev, Struk, Orë dhe Zhelin. Gjykata administrative rrëzoi si të pabazuara të 7 paditë Frontit Evropian të ngritura kundër vendimeve të Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve në lidhje me betejën e 8 majit. Nga koalicioni Vlen e kanë përshëndetur vendimin, duke thënë se është në përputhje me vullnetin e qytetarëve, ndërsa kanë kundërshtuar nga Fronti Evropian. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti vijon mbështetje politike për koalicionin Vlen. Në një takim me dhëcit e koalicionit të Partive Shqiptare në Maqedoninë e Veriut, Bekim Qoku, Bilal Kasami, Erben Taravari, Izet Mexhiti dhe Afrim Gashi, ai i përgëzoi për rezultatin zgjedhor. Si një ndër drejtuesit e koalicionit Vlen, Erben Taravari tha se me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti zakonisht kanë takime të rregullta, qoftë kur ishin opozitë, qoftë tani kur janë në fazën e formimit të qeverisë. Bashkarisht diskutuan për sfidat tona të ardhshme, si mund ta bëjmë rajonin më të qëndrueshëm dhe si mund të antarësohemi në NATO dhe Bashkimin Evropian, bashkarisht deklaroi Erben Taravari nga koalicioni Vlen. Greqia paralajmëron Maqedoninë e Veriut mbi marrëveshjen e Prespës. Ministri i Punëve të Jashtme i Greqisë, Gorgos Gerapetritis, deklaroi se marrëveshja ratifikuar është ndërkombëtare e nuk mund të ndryshohet apo rishikohet në mënyrë të anjanshme. Shefi i diplomacisë greke theksoi se në këtë moment ka çështje që kanë lindur pas zgjedhjeve në Maqedoninë e Veriut, por gjithashtu theksoi se sigurisht që respektojnë rezultatin zgjedhor. Ajo që ne gjithmonë theksojmë është se pavarësisht dallimeve ideologjike dhe politike që mund të ketë, leadershipi i ri politik ndaj marrëveshjes së Prespës është një marrëveshje ndërkombëtare që është ratifikuar. Rajoni. Partia Demokratike e Kosovës paraqet datat për zgjedhjet e parakohshme parlamentare. Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës, Abel Artairi, ofroi 30 qershorin dhe 7 korrikun si mundësi për të shkuar në zgjedhje. Prandaj e them para jush se data 30 maj, që i bie e anca tjetër, është data fundit ku kuvendi i Kosovës duhet shpërndahet në mënyrë që vendi ynë të kapë afatet kohore, pra 30 qershor dhe 7 korrik. Siç edhe kemi propozuar datat për zgjedhjet të parakoshme si Parti Demokratike e Kosovës. Pas përfundimit të mbledhjes së kryesisë, Tajiri tha se nga java e ardhshme duhet të ftohet seanca për shpërbërjen e kuvendit. Dhe vendi ynë të drejtohet kutive të votimit në mënyrë që shtatori ta nxjerrë me një qeveri të re, me një qeveri e cila në radhë të parë do ta nxjerrë pra Republikën tonë nga sanksionet dhe pastaj do të merret me agjendat zhvillimore. Alianca për Ardhmërinë e Kosovës fidon kryeministrin mbi një debat parlamentar mbi 3 vjet qeverisje. Shefi i grupit të AK-s numëroi dështime sipas tij të kësaj qeverie nisur nga infrastruktura dhe ekonomia. Kjo qeveri ka dështuar në trajtimin e çështjeve të branshme, në veçanti ato që lidhen me zhvillimin ekonomik, me investimet publike, 1 miliard 225 milion euro nuk janë investuar në infrastrukturën rrugore, ka dështuar në ngritjen e pensioneve, ka dështuar në ngritjen e pagave në sektorin publik, ka dështuar në rritjen e pagës minimale, ka dështuar në ligjin për sigurime shëndetësore, kanë qenë gjendje me fuqi 3 vjet e 3 muaj dhe ka dështuar në rrafshin e jashtëm. Shefi i grupit parlamentar të Aliancës shpreson që shkuara në zgjedhje të bëhet përmes dorëheqjes dhe jo përmes shpërbërjes së kuvendit. Kjo është strategji politike, për shkak se kurzimin ndodh kur s'ka numra. A kuptoni, nëse don me u shpërbë kuvendi, kuvendi mund të shpërbëhet. Lëvizja vendosë nuk ka asnjë problem për të shpërbërë kuvendin, se numrat ekzistojnë. Pra nuk ka të bëjë me mundësinë e zgjedhjeve dhe aspektin numerik, ka të bëjë me strategjinë dhe konceptin politik vendosë që po don me u viktimizu, ja përmbushan i kërkesë opozitës. Deshte në zgjedhje, hajde shkojmë zgjedhje të shumë një dhëndon. Shefi e deputetve televizijes vetë vendosi, Mimoza Kusari Lila, njofton futin në rendin e ditës e 3 marrëveshjeve ndërkombëtare. Pas përfundimit të mbledhjes e kryesisë, Kusari Lila tha se në seancën e re do të kërkohet miratimi i tyre. Janë 3 marrëveshje ndërkombëtare nga seanca e kaluar të cilat i bartin kuvendit këtë ajte. Pastaj fillohet me seancën e rregullt të kuvendit të Kosovës, e cila prap ka votimin e marrëveshjeve tjera ndërkombëtare, përfshirë edhe ato të cilat nuk arritën të përmbyllen javën e kaluar apo që janë bartur kuvendit nga seancat e mëhershme. Përmirësojnë kushtet e shërbimit në klinikën e onkologjisë në Qendrën Klinike Universitare të Kosovës. Në ceremoninë e përurimit të rinovimeve të kësaj klinike, i pranishim ishte edhe kryeministri Albin Kurti dhe ministri i Shëndetësisë Erben Vitia, ku paraqitën rezultatet e një investimi prej 600.000 eurosh. I kanë pasur 45 shtretër, tash i kanë bërë 60 shtretër dhe së shpejti do të jenë 110 shtretër. Përveç kësaj me akseleratorin e ri, të cilin e kemi instaluar, lista e pritjes është zero, pra nuk ka pritje, dhe ky akselerator pat kushtuar 1.424.000 euro.
ndërsa për ministrin e shëndetësisë Arben Vitia tani pacientët marrin shërbime pa listë pritje. Tash e tutje në këtë klinik do të marrin shërbime shumë cilësore, me shumë e shumë barna, me pa listë pritjes në radioterapi dhe në kushte të cilat ne sot i pam, në kushte jashtëzakonisht të mira dhe dinitoze. Deklaroi ministri i shëndetësisë i Kosovës Arben Vitia. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Koalicioni Pro Familjes në Shqipëri dënon vendimin e Bashkisë së Tiranës për të lejuar në godinën e këtij institucioni martesën mes dy vajzave të të njëjtës gjini. Në një letër të hapur thuhet se përdorimi i institucioneve shtetërore, hapësirave dhe burimeve publike për të promovuar agjendën LGBTQ për veprimtari si kjo martesë jo vetëm bie ndesh me kodin e familjes dhe normat ligjore, por kundërshtojnë themelet morale dhe shpirtërore të shoqërisë. Në këtë thuhet se me këtë vendim kundërshtohet qëndrimi i përbashkët i 5 bashkësive fetare në Shqipëri, të cilat janë publike në vokacionin e tyre mbi martesën, prokrijimin dhe familjen. Kjo është përpjekja e agjendës LGBTQ në bashkëpunim me kryetarin e Bashkisë së Tiranës për ta bërë të pranuar kulturalisht dhe legjitimuar martesën homoseksuale në botë kuptimi shqiptar, thuhet në reagimin e hapur të koalicionit Pro Familjes në Shqipëri. Pastor Akil Pano denoncon publikisht pabërdecin e personave nga Britania që janë prezentuar si pastor për miratimin e martesave të personave nga një të gjini. Në statusin tim, unë kam shkryt që martesa si shpërkufizohet nga Biblia, është ekskluzive dhe në mënyrë të pak kundërshtueshme bashkimi civil mes një burri dhe një gruaje. Çdo ceremoni tjetër që synon bashkimin civil të dy personave, të gjinisë së njëjtë, që mund të jenë dy burra apo dy gra, në këndvështrimin kishtar, të mbështetur tek shkrimi i shenjtë tek Bibla dhe tek tradita historike e kishës, që janë 2000 vjet tradit, mund të jetë çdo gjë tjetër përveç se ceremoni martesore. Pra nuk është një ceremoni martesore, nuk njihet si ceremoni martesore fetare. Përmes një komenti në podcastin televiziv, ai denoncoi këtë ngjarje dhe u distancua në emër të kishave ungjillore. Këta tani, këta dy individë britanik të prezantuar si pastor në ceremoninë që është zhvilluar ke Bashkia e Tiranës sot, nuk një nga kisha ungjillore në Shqipëri. Ne shprehim keqardhjen që ky rast aktualisht synon delegitimimin tim si pastor, delegitimimin e pastorëve dhe të klerikëve të feve të tjera. Në terracën e Bashkisë së Tiranës u kurorzua në një ceremoni simbolike çifti i së njëjtës gjini Edira dhe Alba, të cilët kishin marrë dy pastor nga Anglia. Në ceremoninë private Edira dhe Alba ishin veshur të dyja me fustane nusërie. Të pranishëm në dasmën e tyre e para këtij lloji në vendin ton ishin dhe vajzat e tyre 3 vjeçare binjake që erdhën në jetë me metodën in vitro. Ish-kryeministri Sali Berisha është rreshtuar kundër projekteve më të fundit të qeverisë mbi projekt ligjin për shëndetin riprodhues. Nga banesa e tij ku qëndron në kushtet e arrestit, Berisha tha se ky ligj ka qëllim shkatrimin e kombit dhe familjes. Miqtë mi, e filloj me prindin 1 dhe prindin 2 dhe përfundoj me krijimin e fermave të surrogacisë. Akt të cilin Parlamenti Europian e shpalli krim të shëmtuar. Berisha kishte një koment edhe mbi ligjin e surrogacisë. Të dashur miq, ju dëgjuat debatin për ligjin e surrogacisë, e krimit më monstruoz familjar në shekuj dhe mijë vjeçar. Por ai ligj kishte edhe një kolon të cilën nuk u komentua sa duhet. Cili ishte kolona? Ishte neni që hapte rrugën sterilizimit të adoleshentëve. A mund të ketë mendje më monstruoze se sa të bësh ligj për të sterilizuar adoleshentët? Ishte Sali Berisha. Bota. Konfirmohet zyrtarisht se presidenti iranian Ebrahim Raisi humbi jetën bashkë me ministrin e jashtëm pas rrëzimit të helikopterit. Ngjarja u konfirmua edhe nga zëvendës presidenti iranian, së bashku me të humbën jetën 7 persona të tjerë që ishin në bordin e helikopterit. Sipas mediave të huaja, shkaku bën kushtet e vështira të modit. Në bord ndodheshin dhe guvernatori i Azerbajxhanit, Melek Rahmati, si dhe persona të tjerë. Pamjet e publikuara me dron tregojnë rënojet e helikopterit në provincën e Azerbajxhanit lindor. Në pamje shihet bishti i helikopterit pra një toke të djegur në një shpat mali. Kushtetuta e Iranit përcakton se kur një president është i paaftë për të kryer detyrat e tij për shkak të sëmundjes vdekjes ose shkarkimit nga parlamenti, automatikisht në këtë post ngarkohet zëvendës presidenti, me këtë rast Muhammed Mokber. Ai do të drejtojë vendin dhe së bashku me të krerët e parlamentit dhe gjyqësorin të mbikëqyrin zgjedhje për një president të ri maksimumi brenda 50 ditësh. Kjo do të ndodhte vetëm me konfirmimin e liderit suprem, i cili ka fjalën e fundit në të gjitha çështjet shtetërore në Iran. Organizata terroriste e masit shprehën ngushëllimet e sinqerta dhe solidaritet të thellë për liderin suprem të Iranit, Sayyed Ali Khamenei, pas vdekjes së presidentit Ebrahim Raisi dhe ministrit të jashtëm.
Ne kemi besim se Republika Islamike e Iranit do të jetë në gjendje të kapërcej pasojat e kësaj humbje të madhe. Populli mik iranian ka institucione të lashta të afta për të përballuar këtë provë të ashpër, thuhet në reagimin Hamas në rrjetet sociale. Menjëherë qeveria iraniane thirri një takim urgjent pas njoftimit për vdekjen e presidentit Raisi dhe ministrit të jashtëm. Plani pas luftës të Rafah vijon të shkaktoj përçarje në qeverinë izraelite. Ministri izraelit i kabinetit të luftës Benny Gantz paralajmëroi sot jap dorëçi nëse kryeministri Benjamin Netanyahu nuk përcakton një plan. Gantz vendosi se afat 8 qershorin për planin për të arritur 6 qëllime strategjike, duke përfshirë fundin e sundimit të Hamasit në Gaza dhe krimin e organizatës civile shumë komshe për territorin. Nëse vendosni interesin kombëtar mbi atë personal tek ne, do të gjeni partner në luftë, tha Gantz. Javën e kaluar Izraeli filloi operacionin në qytetin Ygor të Rafahut. Polonia forcon kufirin lindor me një projekt për rreth 2.5 miliard dollarësh. Lajmi është bërë i ditur nga kryeministri Donald Tusk, i cili tha se një veprim i tillë po bëhet në një përpjekje për të mbrojtur veten kundër asaj që e përshkruan si një kërcënim në rritje nga Rusia dhe Bielorusia. Ne kemi vendosur të investojmë 10 miliard zloti në sigurinë tonë dhe mbi të gjitha në një kufi të sigurt lindor, citohet të ketë thënë Donald Tusk në një konferencë për shtyp. Projekti Shield East është shembulli më i fundit i Varshavës që po rrit mbrojtjen e saj pasi akuzoi Moskën dhe Minskun për përpjekje për të destabilizuar Polonin. Ukraina shton radhët e ushtrisë. Një ligj i diskutueshëm mobilizimi hyri në fuqi ndërsa Kievi përpiqet të rekrutojë trupa mes një ofensive të re ruse që kërcënon Kharkivin, qytetin e dytë më të madh të Ukrainës. Legjislacioni synon të thjeshtojë identifikimin e rekrutëve në të barë vendin. Ai gjithashtu ofron stimër për ushtarët si ndihmë financiare. Bëhet e ditur se ligji u miratua pas muajsh vënes, pak pasi Ukraina u limoshën e rekrutimit nga 27 në 25 vjeç. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka nënshkruar dy ligje, një që lejon të burgosurit të bashkojnë ushtrisë dhe një tjetër që rrit gjobat atyre që i shmangen shërbimit ushtarak. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.